sinjal polivalent, psikofizik, duhet kuptuar nga prindrit. Pa do të thotë që fëmija i tyre minor, apo adoleshent, qofti nivelit të ullit adoleshentës, të mosha 12 vjeç deri 15, apo nivelit të lartë nga 15 deri 18, është një sinjal që duhet vlerësuar. Dhe unë mendoj që prindrit në këtë rast, pa bërë alarmin, duhet të komunikojnë me pjesën e dytë, me institucionin e dytë, sikurse shkolla. Të dytët që duhet ta kuptojnë të gjithë janë mësuesit në shkollë. Po si ka mundësi një mësues të jetë indiferent kur shikon që një fëmijë ka humbur interesimin për shkollën, nuk ka qejf ta frekuentojë shkollën, rri në bandat e fundit, qan pa shkak, nuk do të shoqërohet me shokët, rri izoluar, dhe ti bën sehir, dhe ti nuk i kupton. Pra në këtë pikpamje, një bashkëpunim, mendoj unë, i sinjaleve të para që jepen midis nga prindrit dhe mësuesit, do të ishte diagnostikimi i nevojshëm dhe ilaçi i duhur për të gjetur mënyrën se si mund ta kapërcejmë këtë fenomen, këtë moment të vështirë që kanë adoleshentët. Pastaj do të mos që ka edhe masa dhe veprime të tjera.